Do të zhvillojmë një intervistë drejt për drejt Skype me një për ekspertëve të njohur të ekonomisë, zotin Eduard Gjokutaj. Ditën e djeshme, Ministria e Ekonomisë ka folur për sa i përket situatës ekonomike në vend, por edhe për rënjen e euros, ndërsa shoqata e eksportuesve, edhe për eksport, për edhe shoqata tjera i ka dërguar një letër që duhet ndërhyrë, pra si Banka e Shqipërisë ashtu edhe Ministria e Financave. Për të diskutuar këtë kam zotin Eduard Gjokutaj. Zoti Gjokutaj, përshëndetje. Faleminderit për kohën. Besoj keni ndjekur deklaratën e djeshme të Ministres së Financave. Është një gjë pozitive që ka rënë euro, thotë u shpreh ministra se qeveria ka ulur borxhin, por bizneset janë pothuajse në vështirësi të mëdha dhe disa prej tyre, un kam pasur edhe biseda për këtë temë, janë në aq vështirësi sa që mund shkojnë dhe drejt falimentit. A duhet në gjykimin tuaj një ndërhyrje e Ministrisë së Financave apo edhe Bankës së Shqipërisë? Po, parë në ato faktorë që ndikojnë në rënjën e euros, është e vërtet që duhet një ndërhyrje pasi nuk mjafton që të rregullohet vetëm bilanci i buxhetit të shtetit, por më së pari gjithë ekonomitë e vendeve të ndryshme rregullojnë bilancin e bizneseve dhe të qytetarëve të tyre, pasi këtu nuk po humbi vetëm biznese, por ndërkohë dhe gjithë ata qytetarë të cilët mbahen me remitanca, mbahen dhe me para të tjera që i kanë të ruajtura ndër vite në euro, duke pasur një garanci te kjo monedë, tashmë ndihen të zgjersuar dhe natyrshëm kjo ka gjitur dhe një panik, pasi shikohet që ka një si të them thyrje masive në kurset e në pikat e këmbimit, kemi goxha dyndje apo si të them thyrje të eurove, për shkak se paniku tashmë po përhapet në masë të madhe, e në gjithu kjo edhe nga periudat zgjedhore, e cila natyrshëm që ka një ndikim në pjesën e ofertës dhe. Ajo që farë duhet në dy Ministri e Financave, janë institucionet që kanë bërësit të saj, të cilët duhet të japin shpjegime në ratë parë detajuarat se që ka dhe një ofertë ka i të madhe të eurot në dalin nga vitet e tjera dhe periudat të përfashme, dhe nga në atyre që farë më bëjnë institucionet të cilët janë aty për të frenuar hyrjet e parave të cilat nuk shpjegohen as nga aktivitetet ekonomike, nuk shpjegohen as nga investimet e huaja të gjithë të nga ministra, po as edhe nga burime që mund të konsiderojnë nga turizmi, pasi në logaritje që kemi bërë dhe në analizat që rezultojnë, parat nga turizmi, ashtu si lëviz dhe dalin, pasi shqiptarët hargjojnë më shumë, se sa hargjojnë turistët e huaj këtu. Nga anë tjetër, investimet e huaja kanë një njohë tashmë në vitin 2022, rreth 35% të tyre vinë nga kompanit offshore, të cilët janë kompani që kanë problematikat e tyre në anonimatin e burimit të ardhurave nga të cilat vinë. Pra, e gjitha kjo, putë këtu dhe pjesët e bilancit tregtar i cili në vetvete, edhe që ka një rritje të eksporteve, nuk kanë ndikuar dot në pjesën e asaj që faqëve deficit tregtar. Në gjitha elementet të bashku, bëjnë që zbënë të domosdoshme në ndërhyrjen e institucioneve në varësi të Ministrisë së Financave, dhe nga ana tjetër një harmonizim me politikën që ndjek Banka e Shqipërisë, e cila në këtë mes ka përgjegjësitë e veta për sa i përket mënyrës se si operon për paranë që qarkullon e lirë në treg. Po banka në rastin konkret, Banka e Shqipërisë, guvernatori, çfarë ndërhyrjesh duhet bëj, sepse a ishtë dhe katalizatori kryesori i ekonomisë? Po ndërsa ka rritur normën bazë të interesit që tashme e dim, dhe kjo mund dhe të prenon të kreditimin e ekonomisë, dhe në të mes kreditimi e ekonomisë nikon edhe në punizime e para, në fakt, Banka e Shqipërisë duhet të alternoj gjithë çfarë ka politika aktualit për pjesën e masave anti-inflacion me Ministrinë e Financave në mënyrë që të sistemojnë balancën e qarkullimit parash të tregë. Pra, Banka e Shqipërisë me vete nuk mund të bëjë dobë dëhyrje për te atyre që ka bërë, por mundet që në pjesën e komunikimit me institucionet e Ministrisë Financave të jenë vigilente në aspektin e ekspozimit të riskeve që kanë bankat e nivelit të dytë, ka si sektorit të ndërtimit të cili në vetvete edhe pse mund të jetë kyer lokomotiv ka problematika të mjaftueshme për të konsideruar i dyshuar, por nga ana tjetër edhe për të ndërhyrë në treg pasi koha nuk pret dhe banka nuk mund të investohet në pjesën e politikave apo veprimeve të saj sikur jemi në një periudhë të zakonshme. Sepse kemi arritur në një pikë edhe për shkak edhe të eksperiencës tuaj besoj do më jepni këtë përgjigje, kemi arritur një pikë ku euro sot pothuajse po barazohet me lekun. Pra leku po barazohet me euro, më fal.
kemi vërtet një forcim të lekut, por situata tek konsumatorët, kjo ndikon, pavarësisht se borxhi jashtëm i Shqipërisë po ulet për shkak se borxhi është marrë në euro. Po në tërti, borxhi i ulur duhet të reflekton të një lek më të dobët, pasi në vetë vete kjo duhet të ishte. Neve kemi të kundërtën, dhe nga ana tjetër, gjithë bota ndërsa rritë normat e interesit, frenohet kreditdhënia dhe frenohet dhe aktivitetit, këtu na ndodhet kundërta, sektori ndërtimit e rrit aktivitetin, bëhet lokomotive ekonomisë dhe tashmë të gjitha ato çfarë mund të huazohet si politika që bën Europa dhe vende që kanë një formalizim të ekonomisë dhe janë vërtet të përgjegjshme dhe serioze, nuk blejnë për ne. Pra, duhet të merren ato masa që vjen Shqipërisë. Institucionet duhet të bëjnë gjëtyrën pasi tashmë kemi një zbejje të punës institucioneve të paktën që nga vitit 2022 përsa i përket çështës së ndaj informalitetit, përsa i përket pjesës së qarkullimit para të cila nuk na erdhi pa pritur, por tashmë është shtuar ndoshta edhe për shkak të fushatës. Dhe nga ana tjetër kemi edhe një nivel të tillë të pjesës së perceptimit publik që tashmë po humbet besimi te ajo çfarë mund të ndërmerren dhe pjesë e panikut është pjesa më e keqe e një ekonomie e cila edhe kaq sa është ka problemet e veta në aspektin e lidhje e kaotike që i ndodhin. Zoti Gjokudaj, dhe i pyetje të fundit, mos po shkojmë drejt ndryrimit të monedhës? Dhe, ose më sakt, a duhet për shumë duke parë dhe edhe këto luhatjet shpeshta, gjë që Maqedonia ka të rregulluar nuk e ka, apo vëndet tjera, mos duhet ne të kalojmë në euro? Drejt, por mardhënje që ka kryuar Maqedonia, Serbia, janë mardhënje që i kanë dërtuar ndërgjite dhe nuk janë diçka që mund të mërë vendime brënda një shteti apo brënda një qeverie, edhe pse mund të lëshoj sinjale për një ndryshim të politikës për taj përket kursit këmbimit. Këto janë disa politika që duhet konsultuar me gjithë partnerët ndërkombëtar, duhet konsultuar për taj përket bizneseve të cilët kanë lidhur kontratat e tyre me të huajt, dhe në përgjithësi nuk e japin efekti me njëherë, por gjatë një periudha fatmese. Pra, edhe si kur të dali teoria e qarkullimit në euro apo të ngrirjes të kursit të këmbimit, ashtu si bën Maqedonia dhe Serbia, nuk blen për Shqipërin, pasi ka problematika të tjera dhe natyrshëm që duhet të zhvillohet një proces dialogu. Pra, më së shumti këto lëshohen në si sinjale thjesht për të krijuar një folklor në aspektin e diskutimeve të sa diskutime serioze. E qartë. Zoti Gjokutaj, unë të falenderoj për gjitha këto shpjegime. Ishte kënaqësi ditë mbar. Kënaqësi. Falenderoj.